Plas grushti mes mjekut dhe kryeinfermierit tek trauma zbardhet shkaku. Një debat mes një mjeku dhe kryeinfermierit në spitalin e traumas është përshkallëzuar në konflikt fizik të mërkur. Burimet bëjnë me dije se mjeku Julian Ruçi ka debatuar me kryeinfermierin në lidhje me një pacient, pasi ky fundit i ka kërkuar që të dalë jashtë. Menjëherë kanë ndërhyrë pacient dhe pjesëtar të tjerë të personelit që ndodheshin aty në momentin e ngjarjes.